Mirë po është format që dohet me ditë me nxjerr ma të mirën. Në pisho për shembull nëpër edicionet e fundit si në Kosovë si në Shqipëri, besoni që vinë më takojnë banorë para se me i mrena, edhe e kanë, do me thonë, në mendjen e tyre qysh me bo diçka me shku viral në farë forme negativ. Më falë, Kjo është e pse ki nevojë ti me pa tjetër me shku viral? Ti dush me mendu që një ditë përfundon ai format, edhe ki me u ballafaqu me njerëz. Nëse nuk e fiton ti mrena venin e parë, ti mund të fitu zemrën e publikut. Edhe çelën dyert në shumë projekte. Edhe që ajo është lufta më e Unë, madhe po, në fakt. unë personalisht ja kum pa shumë hajrin. Edhe vazhdoj me ja pa hajrin. Edhe jam shumë falenderus. Për atë arsye rre kë që je. Ama jo tash me që do nana me vedije plot, po hen mrana edhe Me hup krejt imazhin se në Big Brother po dufka me bo debate me fol pa lidhje, se sa ma pa lidhje ti rren ma gatë. Fal. Jo, s'është Jo, vërtet. nuk është ashtu.